Në lajmeve do të përqendrohemi tani tek atentati me armë mbi administratorin e shkollës Wilson, 63 vjeçari, mësojmë udhëtonte i vetëm në makinë. Shikoni në këtë foto, ka shpëtuar nga plumbat e pistoletës. Do të lidhem me kolegen Doriana Bezdat për të mësuar detajet e ngjarjes. Dori, përshëndetje. Përshëndetje Ola, drejt orës 11 të mëngjesit të sotëm në kalimin e liçenit të Fat, te rruga që lidh me pedonalen e liçenit, një person i cili është ende i pa identifikuar nga ana e policisë, mësohet vetëm që kishte veshje sportive dhe ecte në këmbë, ka qëlluar në drejtim të një mjeti Benz që drejtohej nga 63 vjeçari Lëvin Masha, i cili rezulton të jetë administrator i shkollës Wilson, dhe ngjarja ka ndodhur pikërisht jo shumë larg vendit të tij të punës. Dyshohet se atentatori, ende i pa identifikuar nga ana e policisë, e ka gjurmuar 63 vjeçarin derisa ai ka dalë nga shkolla me mjetin e tij dhe pa hyrë në kalimin e liçenit të Fat, në zonën që lidh me pedonalin, ka qëlluar në drejtim të mjetit. Në vendin e ngjarjes janë gjetur tre gëzoja pistolete. Me njëherë i dëmtuari 63 vjeçari, i cili fatmirësisht nuk u prek nga plumbat, por vetëm automjeti i tij u prek, njoftoi me njëherë policinë, e cila mbërriti në vendin e ngjarjes, po ashtu dhe ushtroi kontroll jo vetëm në zonë, por edhe në ngriti pika kontrolli në rrugët hyrëse dhe dalëse të kryeqytetit, por këto kontrole kanë rezultuar pa ndonjë rezultat, pasi nuk është kapur asnjë dyshuar, ndërkohë që në këto momente 63 vjeçari Lëvin Masha ndodhet në komisariatin numër 1, ku po pyetet nga oficerët jo vetëm për atë çfarë ka parë nga atentatori për të ndërtuar një identitet, po ashtu edhe mendimin e kamerave të sigurisë që janë siguruar në zonë, por edhe për të pyetur për konflikte të mundshme që ai mund të ketë. Por nga informacionet paraprake që ka mundur të siguroj nga komisariati numër 1, 63 vjeçari ka thënë se nuk ka konflikt të hapur me askënd dhe nuk di se kush mund të fshihet mbrapa këtij sulmi. E kuptoj. Faleminderit Dori për holësitë e përcjellën në studio. Ky ishte lajmi i fundit.